Minuta 65 të ndeshjes e kemi kthyer në këto 5 minutat e fundit dominimin. Përsëri Florent Ramadani kundër zbritjes për Shkëndijën mund të luajë me Lukçë Dorjeve. Lukçë Dorje fuson deri te Florent Ramadani. 2-0 Florent Ramadani i fishon rezultatin për 2-0. Lukçë Dorje për mbretërinë e gjithë Florent Ramadani brenda zonës